Hatta vazesim iyi ati lonte me kukla kukla të ishte mas se u martu vajza ime në Francë. Se vajzës tim i thosnim ti evalium i Lelos. Kur shkoi vajza në Francë u martu, thash ç'a do bëjmë me vajzën time tani? U lidh me kukllat. Po. Edhe kukllat ja pat vën njërit Eri, tjetrit Joni, dy kukllat. Edhe këto e kishte Jati edhe sot apo ato kukllat janë në shtëpi. Nuk vetëm i ndryshojmë veshin, po jo se ndryshojmë kukllën. Megjithatë ti ke lënë Tiranën dhe ishe vendosur në Golem për shkak edhe të Marinelës, ë ai vendi i jep qetësi thoni ju, deti, prandeti? Jo se e nxjerr për ditë, kur do Marinela e nxjerr, por shumë e qetë. Në atë vend ajo është e qetë. Po edhe në Tiranë kam një shtëpi në periferi, të dalme të kombinatit, por shtëpi private e mirë, e bollshme. E qetësi, por jo. Lasim pak për momentin e fundit, largimit të babait.